Aha, ajo freskia e munguar në këtë stin te të nxehtë të verës, dhe nuk mund ta ndezni kondicionerin gjatë gjithë ditës, pasi fatura e energjisë bëhet akoma dhe më shumë problem. Ndërsa freskuesit e zakonshme apo ventilatorët e përplasin ajrin në fytyrë dhe nuk japin freskinë që ju duhet, mos ndoshta nuk ka zgjidhje tjetër? Mos u shqetësoni. Rovus sjell për ju zgjidhjen më të mirë. Njihuni me Rovus Arctic Cooler, freskuesi juaj personal që kthen ambientin e nxehtë në një vend të freskët dhe relaksues. Përshtatshme kur gatuani në kuzhinë gjatë verës apo gjatë kohës që jeni duke parë televizor. Rovus Arctic Cooler ju krijon ambient të rehatshëm personal për të ndjerë sa më komod. Si funksionon e gjithë kjo? Shumë thjesht. Shtoni ujë dhe shtypni butonin e ndezjes dhe më pas relaksoni me fladin e freskët. Vështroni. Kondicionerët portativ zën shumë hapësirë dhe u duhet patjetër një dalje për ajrim jashtë, por me Rovus Arctic Cooler s'keni pse shqetësoni. Pajisja është e lehtë dhe kompakte që ju të keni ajër të freskët kudo dhe në çdo kohë. Edhe kur nxehtësia e ajrit arrin në 36 gradë, me freskuesin personal Rovus temperatura është 22 gradë. Ajo që e bën të veçantë Arctic Cooler është teknologjia speciale Hyper Chill, e cila përdor një filtr ajri i cili përthith ajrin e nxehtë dhe menjëherë e kthen atë në të ftohtë e freskues. Zgjidhni nga 3 nivelet e shpejtësisë të qarkullimit të ajrit, kontroll të drejtimit të ajrit dhe një ventilator i cili qarkullon ajrin për 8 orë rresht me një mbushje, pa bërë as pak zhurmë gjatë kohës së përdorimit. Por jo vetëm kaq. Gjithashtu freskuesi juaj personal Rovus shërben dhe si abazhur fal dritës, e cila ndryshon ngjyrë për të krijuar një atmosferë të freskët, të bukur në dhomën tuaj në pak sekonda. Më shumë akoma, ajo e pastron dhe jonizon ajrin nëpërmjet mbushjes me ujë. Kështu dhoma ose kabina do të jenë gjatë gjithë kohës të freskëta dhe me ajër të pastër. Ju e përdorni pajisjen Rovus Arctic Cooler në çdo vend ku mund të jeni, pasi ajo e merr burimin e rrymës nëpërmjet një prize të zakonshme, një power banku portativ apo edhe nëpërmjet një fishe USB. Kështu pushimet verore do t'i kaloni pa u shqetësuar për vapën në dhomë. Dëgjoni me kujdes. Një pajisje e tillë do t'ju kushtonte rreth 20.000 lekë, por Rovus Arctic Cooler nuk kushton kaq shumë. Telefononi tani dhe bëjeni tuajin për çmimin special për vetëm 5.990 lekë. Në paketim do të gjeni gjithashtu edhe një fishe USB dhe adaptorin për karikim. Ju freskon e njëkohësisht pastron dhe jonizon ajrin. Telefononi tani në numrin e ekran dhe bëjeni tuajin freskuesin tuaj personal Rovus Arctic Cooler për çmimi special për vetëm 5.990 lekë. Mos hezitoni më gjatë. Sigurojeni vetes ajër të freskët në këtë stin të nxehtë verë. Produktet origjinale i gjeni duke telefonuar në numrin e ekran, duke vizituar dyqanet tona ose faqen tonë të internetit. Ne ju presim.